Ne vim tu në Kurtoman me i bilanc pozitiv, sepse në fund fare kur ju do shkoni të votoni, do bëni një llogari. Mune kam thënë gjitha ne dhe e them dhe këtu që të gjitha ato investimet të cilat janë bërë deri më sot kanë lidhje vetëm me Partinë Socialiste këtu në Kurtoman. Në anë tjetër, unë them që Kurtomani, po Marinej, Dorzi, gjithë njësia administrative qendër, por Bashkia e Librasht në përgjithësi nuk ka asnjë arsye dhe asnjë motiv ta mendoj një kandidat tjetër, sepse ne kemi është Taulant Balla, i cili them që na është gjendur për çdo hallë dhe problem të cilin ne kemi pasur. Mirë se u gjeta gjithëve. E shumë faleminderit që jeni mbledh kaq shumë sot. Unë dua që me mbështetjen tuaj ta shtojmë edhe më tej përfaqësimin e Librashtit. Ta ngrejmë edhe një nivel që nuk e kemi pasur asnjëherë. Dhe jam shumë i sigurt që ne kemi gjitha mundësit që në këto zgjedhje ne të vazhdojmë të ecim përpara me Edirama. Është e papranueshme që pas 30 vitesh Partia Demokratike dhe LSI-ja na shesin për ndryshim rikthimin te Sali Berisha dhe Ilir Meta. Ju kuptoni qartë se pse Ilir Meta dhe Sali Berisha janë bërë bashkë. U bën bashkë në vitin 2016 për të prishur koalicionin me Partinë Socialiste. Ilir Meta sepse duhej penguar me çdo kusht reformën drejtësi. Këto janë gjëra që ne na duken të vështira, po janë gjërat për cilat duhet luftojmë gjithë. Për t'i lënë Shqipërisë mundësin që të vazhdojnë në këtë rrugë, që djemë të vajzat e Kutërmanit kudo që janë në përbotë të ndjenë si shtetas të Bashkimit Evropian. Nëse Edi Rama do të kishte qenë kryeministër i Shqipërisë, jo në 2011, po më përpara, sot Shqipëria do të ishte antare e Bashkimit Evropian. Kjo nuk ka si dyshim. Ju jam mirënjohës gjithë jetën për gjithë të mbështetje. Dhe duhet ju bëj i thirrje të gjithëve. Na duhet që kësaj radhe 25 prill t'i lejmë janë dallimet politike, por të votojmë për përfaqësimin më të lartë në historinë e Librashtit. Shumë faleminderit gjithëve. Rrofshi. Shumë faleminderit. Sinqerisht që sa herë vi në Kutërman ndjehem shumë i lumtur, sepse realisht në këtë fshat gjem njerëz punëtor, njerëz të cilët kanë arritur që me punën e tyre të ndërtojnë të ardhmen e tyre në këtë fshat apo në qytet poshtë. Dhe në gjatë kësaj periudhe që ne drejtojmë punët në Bashkinë Librasht, jemi përpjekur që të investojmë në Kutërman atë për cilën Kutërmani ka shumë nevojë. Tani sigurisht që këto janë zgjedhje politike, nuk janë zgjedhje as për kanalin e voditës, as për mirëmbajtjen e rrugës. Janë zgjedhjet të cilat përcaktojnë se çfarë do jetë Shqipëria jo vetëm në 4 vjetë arshme, por çfarë do jetë Shqipëria në dekadën e arshme. Këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme për fëmijët tanë, për Kutërmanin, për Librashtin dhe për gjithë Shqipërinë. Në këtë kuptim, do doja shumë që të na jepni një mundësi për të vazhduar këto punë që kemi nisur. Ka vetëm një mundësi që Partia Socialiste të jetë pushtet, që Kutërmani dhe Librashti të vazhdojnë të zhvillohen. Ne kemi bërë shumë punë Kutërman dhe do vazhdojnë të bëjmë edhe në vitet që vijnë. Po për ta bërë këtë, ne na duhet Partia Socialiste në pushtet, Edi Rama dhe na duhet deputet Taulant Balla. Përshëndetje të gjithëve. Unë mendoj që ne si Kutërman flas për vetë edhe në emër të tjerëve, ndjehemi shumë krenarë që kemi deputet Taulant Ballën. Kjo nuk është retorik, nuk është Taulanti s'ka nevojë për fletë lavdërimi nga ne, por fakti është se ashtu siç e thanë edhe parafolësit, Taulanti vet, zoti Enver, kryetari, na është gjendur pranë për çdo hall, për çdo problem, për çdo nevojë familjare apo të fshatit. Nuk imagjinoshe më përpara asfaltimi i Kutërmanit. Është vërtet ajo që tha kryetari, ne ndjejmë veten lagje e qytetit Librasht. Sa herë duam shkojmë Librasht pa problem, janë bërë gati 3-4 të fshatit me mjete, me makina lëvizjen që flet për një nivel të mirë të mirëqenies. Na është gjendur pranë për çdo problem,
Po un për vete pa o mahuar kam patur një rast shëndetësor që kam qenë tepër rrezikuar për jetën me telefonat nga jashtë vendit që ishte, edhe me ndihmën e anëshkurtit, me telefonat më hapën të gjitha dyrët, të gjitha rrugët dhe më bën një shpërblim, kështu një shërbim shëndetësor. Dikush më thot, po në tirt, unë kam mendimin që Tajlandi nuk ka bërë vetë për mund këtë rast, por ka bërë për shumë e shumë undi shumë raste, por nuk du të hakon këtu të përmendim me këshumë, por ndihemi krenarë sepse nuk kemi pasur në rast dhe nuk besoj ta kemi herë tjetër, numërin 2 partisë deputet për Kutërmanin e Librazhdit.